Nga ana tjetër ka patur një konflikt në familjen hysa sa i takon një borxhi prej 4.000 eurosh që Dan Hutra pretendonte që kishte kushtuar ceremonia e fejesës dhe kishte kërkuar që këto para t'i kthehenin pas. Ishte kthyer vetëm një shumë dhe në herën e dytë që ai kishte shkuar në banesë, kishte treguar që kërkonte koka njeriu, do të shkonte gjaku deri në gjunë në rast se nuk i jepnin paratë dhe ai do dilte në lajmet botërore që janë disa fraza shumë shqetësuese. Megjithatë, Dan Hutra ishte i njohur për tendencat e tij sa i takon krimeve në familje, duke i referuar këto vitit 2007 ku jo vetëm vrau ish bashkëtuese në ato kohë, një vajzë 22 vjeçare, por edhe tentoi ta manipulojë ngjarjen duke e manipuluar si vetvrasje pasi i vendosi asaj në duart fikën me të cilën ai e vrau. Më pas ka thënë që ajo i ka patur rreth 80.000 euro borx që Dan Hutra i kishte siguruar për disa kohë që kishte qëndruar në Gjermani, po unë nuk e di nëse është e vërtetë ky fakt, nëse Dan Hutra ka qëndruar për një periudhë kohë në shtetin Gjerman, për sa kohë që koha e tij është shkurtër, kur ka dalë nga burgu 2021 në raport me 2022-shin kur ka hyrë sërish në burg, është shumë e shkurtër, ndoshta duhet verifikuar kjo hipotezë. Kështu që nga ana tjetër sendet që janë gjetur në automjet janë gjithashtu shqetësuese, sepse janë gjendur disa çese dhe një lloj natribani, të cilat nuk dihet se për çfarë do t'i përdorte Dan Hutra, sepse janë sendet të cilat nisur edhe nga e kaluara e tij mund të përdoreshin për pengëmarrje. Dash më tepër që në fund pas ai është arrestuar, ka deklaruar në momentet e para që sapo të kryeja edhe vrasjen e katërt, unë do të dorëzohesha vetëm në policinë dhe do të shkoja me kënaqësi. Sepse do e quante misionin e tij të përfunduar, ashtu siç tha që nuk përfundova misionin. Pa.